Em ilim, espírito ilim, dizes cá um cam. Que tu fiar para escrever melhor sem tanto. Pseis que a cel, que o dimbe, com o drone nevoia. Basta se precisar de churga e on, muda existoi vetem para me sacrifices. Zotim, cruxicoi a harmonia na natura, gostoi espírito em documentor, se do tista da churga. Zemra ime já tem bucha, mas chum de ora, que do tu te fem. Carasse te mendoi se fiar de ancreio para vler. Por ti duhet të jesh e lumtur, sepse vazhdon të jesh kësar i mbesnik dhe i vetëm. Gjithçka un kam, ashtu si dhe un për ty. Pjesën tjetër, atë që meritojmë, le t'i lejmë Zotin në dorë. Ti vuan, e di, për të di se kudo që unë ndollem, ti jemi mua. I them vetës dhe them ty, se duhet bëjmë diçka për t'i jetuar bashkë. Në mos, qëfar jetë është kjo? Jemi përndjekur nga mirësia njerëzve kudo, gjë që nuk e meritoj dhe asë nuk dua ta meritoj. Nuk e duroj të të përulli në njeriut në njeriut. Dhe kërë shikoj vetë në raport me universin, nërmjet me e dhe ati që ne e quajmë më të madhin, unë shikoj të njeriu shkëndin hynore. Sa të më duash, të di se unë të duaj gjithmonë më shumë më thellë. Vetëm më së fshekë, të shuri. Tani, du të shkën shtratë, zotim, sa apër dhe sa largemi. A nuk është me të vërtet dhe shërjo një strukturë qëllore, pa që bukur sa dhe kurore e parajsës? Jam akoma shtrirë, dhe vetëm me ndojtë këty, dhe shërjo ime për jetëshme. Ndim me ndime herë të bukra, herë të luntra, herë të trishtura në pritit të dimë se qëfar ka vendosur fati për ne. Për unë kam të qartë, ose do t'jetoj vetëm me ty, ose nuk do t'jetoj. Dhe jam i vendosur të endo rrugëve të botës, dhe isa më në fund të flidoj në kratë dhe tu, vetëm atëherë shpirti im të gjej vërtet qëtësi. Asë njëra nuk mund të zotëroj zemën time, kur. Zotim, pse dikush duhet të vuaj, kështu të këqeli lartë një jut që aqë shumë donë. Da jeta ime këtu është ka që mjerë. Dhe shuruja jonë, më bën njëri më të lundur, por një hersh dhe njëri më të dëshpëruar, për tjerë një qetë. Vetëm kështu do të rrejzojmë në rëndë tonë për të jetuar bashkë. Ti vetëm më të shëro. Sot, dje, që fa mali pa durushëm për ty. Për ty, dhe shurje ime, shpirti ime. Pra lam të mirë, dhe vazhdo të mduash, të lutëm, për kur mos gjiko shpirtin pjesni që të ndonë. Gjithmonë ju ti, gjithmonë e imja, gjithmonë njëri tjetrit.